Vrasja e Liridona Ademaj në Kosovë në datën 29 nëntor të vitit të shkuar vazhdon të komentohet ende masivisht përsa I përket pistës së ngjarjeve dhe përsa I përket të gjithë dinamikave të cilët duket se do të zbardhë një më një nga prokuroria e Kosovës e cila tashmë ka marrë nën dorëzim çështjen e vrasjes së Liridona Ademaj ku Autor kryesor është bashkëshorti I saj Naim Murseli si personi I cili ka paguar vrasësit me pagesë të cilët të kryenin këtë vepër makabër. Ajo çfarë vjen të re është se tashmë pas shumë kohësh të cilat janë hetuar, janë marrë të gjitha pistat e çdo gjë tjetër. Ajo çfarë vjen të re është se gazetari I mirënjohur kosovar I cili ka qenë I ftuar në një emision televiziv, ka folur ndër të tjera edhe për ngjarjet e mundshme të ndodhura ditët e fundit. Ai ka treguar si pas të gjithë këtyre ditëve, ajo çfarë mendohet për Liridona Ademaj, vrasjes të cilës ka trunditur jo vetëm Kosovën, por mbar vendin ku ka shqiptar, ai ka treguar se Naim Murseli së bashku me dy personat e implikuar deri më tani në çështje, mund të dënohen vetëm 15 vite burg. Ajo është mjaft tronditse për familjarët të cilët duan patjetër mas arresti të burg të përjetshëm ose dënimi me vrasje për faktin se I kanë marrë jetën Liridona Ademaj.